Femeia de dimineață, de 28 de 23 minute, de Armenia. În fapt, pe Kecioatie është dhe gjash në kurantin e Kosovës, ju në do shpikje, fabrikje, për gjithashtu e rëndzitje, e cytje për urejtje, e rëndjenqe. Ta që ajo që ka punë të atë, është që kjo të jetë një ose dy argumente kryesore, të cilja grupi parlamentari për të kësë i ka në këtë halë për këtë debat. E para është, a velatë se në asë një formë, ose mënyrë nuk po mundeni, me i pasqy